Zonja dhe zotrin, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës, do të shkojmë me gazetarin Basir Çollaku për të folur sa i përket mbritjes së hetuesve belg në vendin ton, por edhe më gjerë. Zotë Çollaku, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Përshëndetje, faleminderit ju për ftesën. Zotë Çollaku, mbritja e hetuesve belg, pastrimi i parave të pista, dosja Toyota Yaris, përfshirja e emrave të rëndësishëm, si e sheh mbritjen e hetuesve? Do të kemi parasysh se kjo është një çështje e nisur prej afër 4 vitesh, në 2018-ën, pasi zoti Basha deklaroi në parlament një operacion i cili ishte në mbikëqyrjen e hetuesve të huaj partnerëve tanë dhe për mbritjen e disa makinave Toyota, të cilat kishin para brenda dhe për këtë akuzoi deputet majorancës së sotme. Kjo i ka fillesat. Më pas e curia pothuajse është e njohur, ka një deklarim të zotit Basha në korrik të vitit 2019 në kuadër të një letër porosie të mbritur nga Belçika pranë krimeve të rënda. Dhe ftesa të përvonshme drejtuar zotit Basha për të dëshmuar sërish, pra dëshmia nuk ishte e plotë siç kërkonin prokurorët dhe hetuesit belg, dhe ata kanë mbritur disa herë në Tiranë për të marrë një dëshmi më të detajuar, më të plotë, më të hollësishme sipas asaj që ata pretendonin dhe informacioneve që dosja ka. Refuzimet e përsëritura kanë sjellë në farë mënyre dhe këmbgulljen e prokurorëve dhe hetuesve belg. Duhet të kemi parasysh që është një drejtësi e një vendi bashkimi evropian që i konsideron shtetasit, personat që janë pjesë një dosje si të njëjtë të barabartë pa një peshë ndikuese në proces kushdo qofshin ata. Jemi sërish në këtë status, ajo që më befason është fakti që ata vinë në një ditë kur në parlament do votohet dhe vetingu dhe është një bivendosje interesante, por 6 apo 7 zyrtarë të drejtësisë belge, prokuror, oficer që janë marrë me çështën, kanë mbritur sërish pranë edhe prokurorisë Tiranës dhe prokurorisë së posaçme se dosja ka lëvizur që nga fillimi drejt këtij institucioni dhe ata siç paktën informacionet drejtanishme janë bërë të ditura, kërkojnë të kenë një dëshmi të dytë në rrethana të personit që di, pra rrethana dobishme mbi ngjarjen, apo edhe për detajet tjera të cilat drejmë tani janë në sekret hetimor, por për prokurorët janë dëshmi, fakt dhe me prova që i shërben qeshës për ta zbarë deri në fund, sepse emrat e përfshirë, pra të akuzuar, janë emrat të parlamentit, janë emrat të politikës dhe historia është, çështja është pastrim parash, është me para që vinin nga trafiku i drogës, por vepra të rënda penale. Dhe e kuptoj, ju keni parë nga afër edhe dosjen që ka kopësitur antimafia italiane për çështjen Tahir. E keni ndjekur në kohë këtë dosje. Do doja dalësh tek kjo trafiku narkotikëve, pastrimi i parave etj etj. Kur kopsitet kjo dosja nga jashtë, është e mirë kopsitur, apo kur vinë këtu në Shqipëri, pastaj edhe mundet që të futet në këto analet politike? Përvoja nuk tregon sukses kur kalohet kufiri, pra kur hymë në tokën shqiptare, hetimi, procedimi, ekzekutimi dhe zhvillimet penale në Shqipëri marë në pjesën më të madhe të rasteve, marin ujë do të thoja unë, e tilë ka qenë edhe çështja e Zotit Tahiri, por edhe çështjet të më parshme. Kujtojmë që antimafia italiane, gjermanët, dea, belgët, britanikët, jo rallëher, pra të gjithë këto vende perëndimore kanë sjellë dosje jo të pakta për krim të organizuar, për lidhje me mafin, për pastrim parash. E nisur kjo për shembull, kemi rastin kujtoj këtu Xhibrakën, për laboratorin e kokainës, është një laboratorët më të mëdha dhe një rast ekstrem. Po çfarë ndodh që nuk ka dënime, nuk ka ekzekutime? Në pjesën më të madhe të rasteve, sapo çështja mbrin në duart e drejtësisë shqiptare, nisin që nga policia, prokuroria, gjyqësori, këtu nuk mund ta ndajmë se kush është më pak a më tepër fajtor dhe konspirimit, pra shprishja, shkërmoqja e dosjes. Ajo që sollën gjermanët për Xhibrakën, u katandiz gjatë rrugës, u hollua, u arnua dhe ne përfunduam në një çështë në një vendimarrje ku edhe vetë prokuroria nuk u ankua në shkallën e dytë. Ishin ankuar të dëmtuarit, pandehurit, ata nuk ishin dakord me vendimin, ndërsa përfaqësuesi i akuzës ishte dakord me vendimin dhe nuk shpallë ankesë. Dhe sot nuk ka asnjëri në burg, më zgaboj. Por janë kthyer jetës me aktivitete të rëndësishme, ka edhe pandehur që janë jashtë. Edhe fjetë e tyre, unë them që lidhja me pushtetin e grupeve kriminale, me politikën, me administratën, me sistemin e drejtësisë, i ekspozon ata ndaj riskut të mos bardhjes, të mos përfundimit. Kujtojmë këtu edhe ish nëndrejtuesin e
njësisë operacioni forca e ligjit, sotish Shkëmbi, që po nga partner gjerman, u sulle materialet, u larguan nga detyra, sepse ai në vend që të komunikonte me kolegët, me institucionet, me agjencitë e zbatimit ligjit, komunikonte me subjektet e krimit, duke rrafyer atyre se çfarë priste, çfarë do i gjente. Ka një shembull konkret se edhe rasti i Zotit Tahiri, pra që nga 2013 në tetor kur ka nisur hetimet për kushërinë Habilit, kemi më pas shoqëruesit e tij sërish një dosje tjetër prapë antimafës italiane, operacioni Shpirti. Dhe edhe vetë ish-ministri ka qenë në hetim në disa muaj nga antimafia italiane, por nuk reflektoi në prokurorin për krime të rënda dhe më vonë në SPAK, dhe që përfunduam? Përfunduam në një komedi. Ish-ministri, nëse do të dënoje për shpërndërim të tyre, më mirë të mos dënohe. Aty o ka trafik droge, o nuk ka. Shpërndërim të tyre dhe akuzat tjera të sforcuara, thjesht për të adresuar të si një gjyq popullor. Kemi tonelata droge, kemi njerëz të arrestuar dhe gjykata arrin në konkluzionin sipas asaj çfarë ka thënë në gjyq pa u zbardhur vendimi se u provua lidhja për një kohë të gjatë dhe që ndryshme e ministrit me Habilet. U provua se ai ka përfituar dhe thot në mënyrë të padrejtë. Kur një dosje kriminale shkon në gjyq nuk ka të drejtë pa drejtë, ka të ligjshme pa ligjshme. Dhe paligjshmëria ka nenet përkatëse të kodit penal që ndëshkon të akuzuarin apo të pandehurin. Ndaj them që këtu mos tepër politika për të mos e tërhequr veten drejt qelive, duke qenë e përfshirë, e implikuar në çështje të rënda, të trafikut prodhojnë miliona dhe miliarda euro, që sërish janë rikthyer në Shqipëri për të investuar dhe për të pastruar në të gjitha raportet të ndërkombëtarëve në 10 vitet e fundit, ne nuk kemi zbritur herë nga vendi 3 dhe vendi 4 për trafik droge dhe pastrim parash. Edhe kush është fajtor në këtë histori? Apo sepse është cunguar edhe hetimi, është shkatruar, është rënuar gjatë rrugës. Nuk shkoi asnjë episod tek Ministria e Mbrojtjes, radarët. Kjo është një pjesë. Zoti Çollaku, një pyetje për ta shpjeguar për qytetarët, sepse edhe vetë nuk e kuptoi dhe aq mirë. Si pastrohen parat? Çdo të thot pastrim parash. Un kam 10 milion dollar, si mund t'i pastroj ato 10 milion dollar? Domethënë, çfarë ndodh? Nuk as mua si us na ka rastisur ta bëjmë këtë vepër, por nga ajo që ajo që ke dëgjuar, nga ajo që ke arritur me prokurorët, ke arritur të dëgjosh. Ne konsultojmë me ekspertët fushës së kriminologjisë, do të them që investimet të rëndësishme, kryesisht në ndërtim në Shqipëri, por edhe nëpërmjet kompanive që vijnë nga ata offshore, hidhen para dhe pastaj në kompani të tjera guaska vijnë në Shqipëri si të ndershëm, se aty nuk merret zburimi i parave. Ne kujtojmë raportin e vitit të kaluar të iniciativës globale që theksonte që 40% e kompanive të ndërtimit në Shqipëri dhe në Kosovë, pra që janë kompani të reja që investojnë, një vit më përpara nuk justifikonin dot potencialin e investimit të tyre. Çka do të thotë që ata mbin në mëngjes ndërtues të mëdhenj duke investuar miliona euro. Çfarë ishin ata një vit më përpara? Ku i morën pra, parat? Sot je pa lek, nesër je me 1 milion dollar, le të themi. Po e mali aslan, pra në mëngjesën darë ka një diferencë ekstreme të gjendjes pasurore këtyj personave. Ndaj edhe këtu, edhe në këtë histori të madhe të trafikut të drogës dhe të veprave kriminale të mafias pastrimit të parash. Ministria e Financave është një aktor kryesor që duhet të jo thjesht të kishte parandaluar, por edhe proceduar mjaft subjekte. Ne janë bërë thush miliarder në pak muaj. Është një vepër e dukshme që kërcet. Mjafton të dalish, i themi prokurorit një herë, të vësh një karrikë të ulësh në sheshin Skënderbej, të trotullosh kokën tek 30-40 katë aty afër, do të marrësh vesh se këtu ka një procedim penal që nuk është regjistruar. Ne, ekipet e qartë, dosjet që janë në SPAK për Ndrangheten, nuk është vetëm një, janë disa, po njerëz prej cilëve që kanë rezultuar dhe përgjimet e dala ku një drejtori i rëndësishëm pranë kryetarit të bashkisë ishte ai ndërmjetësi që do të çonte mesazhet, haberet, selamet për të marrë lejet pikrisht pa ta kulla që duhesh një 200 metra afër qendrës, siç në përgjime ka dalë dhe ka rezultuar. Dhe këto organizata mafioze, nuk është sekret fakti dhe i publikuar nga raportet serioze, organizatë mafioze me një buxhet vjetor 60 miliardë euro, është 12 herë më shumë se buxheti i shtetit tonë. Kuptojmë se me çfarë fiesh mafiozë janë shtrirë, sakra korona, kamorra. Kanë hyrë në Shqipëri këta dhe me kë punojnë, me kë bashkëpunojnë, me kë veprojnë. E kuptoj. Do doja të ndaleshim tek një temë e cila vjen sërish për te Adriatikut. Është arrestimi, mos gabojemi, një zyrtari të lartë të Guardia di Financës. Pse vin fije deri në Shqipëri? Çfarë ka ndodhur?
Po, edhe dje nga media italiane është, le themi, ka zonë një peshë të konsiderueshme dhe një hon të madhe, lajmi i arrestimit të ish generalit të Guardia di Financës Fabrizio Lisi. Për mua ky nuk është një emër i panjohur. Në vitin 2015, në nëntor të këtij viti, me 9 nëntor, e kujtoj saktësisht atë datën, në një intervistë që unë kam bërë me oficerin e policisë Florës, zotin Dritan Zagani, pra kur denonconte për fshirjen e Sajmir Tahir në organizatë trafikut drogës, në një nga episodet e këtij kallëzimi, rezultonte edhe generali italian i Guardia di Financës, lidhjet e të cilit në Shqipëri me elementë dhe kontingjent të krimit, të cilit kishin bërë dhurata, dhe nuk ishte vetëm ky general, ishte janë dhe diplomat tjerë të përfshirë në këtë histori, janë dhe zyrtar dhe shtetar shqiptar. Dokumentacioni i konsultuar në atë kohë dhe me hetues italian që unë kam komunikuar që në atë periudhë, pra në vitin 2015, fliste për ndërtimin e një shoqate, e cila do të toka e dhuruar nga një kontingjent i trafikut të drogës në Vlorë, do ndërtoi një shkollë marine në Bregdet dhe histori të tjera të cilët fillon e trasheshin pastaj sepse përfitime edhe në banesa, edhe në prona të shumta të këtyre njerëzve të cilën kishin kostumin e ligjit për bashkëpunimin e kishin me këto organizata mafioze. Dhe sigurisht që ata kishin lidhje të shumta edhe me zyrtar, edhe me pushtar. Kujtojmë që edhe drejtuesit e Interforcës në Shqipëri në atë periudhë, pra ishin në ndikimin e këtyre zyrtarëve të lartë në atë kohë të pandëshkuar, të pahetuar, të paarrestuar, por që kishin në territorin e tyre ku veprojnë dhe Shqipëria në historinë e tërë ata janë marrë seriozisht sepse i merrte subjekti, i merrte le të themi fabula e trafikut të drogës. E qartë. Çfarë ndodh sot me zotin Zagani? Kemi dënimin e një generali në Itali dhe dënimin e një ish ministri. Që ta rikujtojmë edhe njëherë për publikun, për çfarë u dënua zoti Zagani, që u detyrua të hikte në azil? Komedia e porositur nga qendra për ta dënuar Zagani për shpërdorim detyre. Shpërdorimi i detyrës i Zaganit lidhet me faktin që informacionet janë shfrytzuar me urdhër nga epërorët e tij. Dhe këta janë të dokumentuara me e-mail, me mesazhe zyrtare nga telefoni dhe e-maili i punës për të bashkëpunuar me Guardia di Financën, pikërisht me zyrtaren që gjendet në Shqipëri, dhe janë arrestuar trafikantë në këtë histori. Është dënuar edhe ministri i Brendshëm për këtë gjë, për këtë denoncim. U arrestua edhe një generali për që janë pjesë e këtij denoncimi. Pra, ky shpërdorim detyre, çfarë na paska sjell? Arrestimi i trafikantësh dhe dënimi fajtor është të përfshirë në trafikun ndërkombëtar të drogës. Dhe ky shpërdorim është më tepër një linçim, një urdhër për të ndëshkuar një oficer policie, që i vetmi ligj që ka shkelur është arrestimi dhe dënimi i trafikantëve. Tashmë këto nuk janë thjesht teori apo hipoteza, por janë ngjarje të provuara nga vendime gjykate të formës prerë. Jemi në një situatë ku dekonspirohet ajo që ka ndodhur dhe e gjithë platforma ishte ndërtuar që jo të dënojmë ministrin e Brendshëm, por të shpëtojmë kryeministrin. Ta heqim çdo akuzë që mos përfshihet trafiku i drogës, se pastaj do të dalë se kush është kreu i kësaj platforme, kush është koka e këtij projekti që kanabizoi gjithë Shqipërinë, që mushkonja të ndivjak dhe nishon me kuintale tonelata droge rrëzoheshin dhe pastaj pilotët ktheheshin turistë sërish në Itali, ndërsa droga rishitej. Dhe hetimi i pabërë cilësisht, sepse ne kemi edhe 120 oficerë policie denoncuar si të përfshirë në grupe edhe në banda kriminale. Zyrtarisht denoncuar në prokurinë e përgjithshme, që as krime të rënda, as pak, nuk u morën me këtë histori. Drejtorët e policisë vendore kanë pasur DNI, prokurorët kanë pasur DNI. Këto mos veprime dhe ky hetim që nuk ka nisur nga, le themi, nga terreni, nga poshtë. Nuk nisë hetimi nga piramida dhe zbresësh poshtë në asnjë çështje, në asnjë dosje, aq më tepër te krime të rënda. Por kjo strategji hetimi ndoshta e urdhëruar dhe e trysnuar nga pushteti nëpërmjet të forma ndryshme ku vettingu është masha kryesore e kontrollit, bëri që dosja të shkërmoqet dhe shumë episode hetimore nuk janë marrë konsiderat. Ka prova. U filloi, u mbyll, u dënua, u mbaroi një dosje dhe ti nuk ke makinën e sekuestruar që ishte shoqëruar dhe ndaluar në drejtorinë e policisë fierë të ish ministrit përdorur nga kushërit. Ka fragmentet të tjera të cilët nuk janë marrë konsiderat. E gjitha kjo ngjan me një film të parë, me një regji të kontrolluar për të shpëtuar pjesën tjetër, që nga Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Financave, te kryeministri, janë shumë shtetar, zyrtar, drejtues policie, janë dënuar vetëm dy, ka mjaft të tjerë që kanë bërë miliona euro, janë pjesë e kësaj historie.
pra për të mos shkuar në rrënjët e hetimit, por mos shkuar në fillesat që bën të superdosje të madhe, atëherë çfarë duhet bëjmë? Duhet shpikim mjakuz. Çfarë do shpikësh? Shpërdorim detyre? Çfarë solli ky shpërdorim detyre? Gjykata thotë provuam që ka përfituar. Çfarë? Nga kush? Nga trafikantët. Nëse ka përfituar nga trafikantët, kaq gjatë sa gjykata është bindur deri në vendimmarrje, atëherë ka qenë përfshirë në trafik droge. Shpikja e shpërdorimit të detyrës është edhe për një arsye tjetër, të mos e bëjmë subjekt të ligjit antimafia, të hetimit pasoror që është domosdoshmëri detyruese pra nga ana e ligjit. Se çdo të thot po të bëhesh pjesë e hetimit pasuror. Si duhet ta kuptojmë? Atë, nëse nuk do të ishte kjo akuzë që u sajua për ta shpëtuar veprat e rënda penale, ku është trafiku i drogës ndërkombëtar në këtë rast, ligji antimafia e detyron institucionin që merr me këtë të nisë një hetim për pasurinë e subjektit që hetohet dhe dënohet. Të shohë kush është origjina e parave që ka vënë këtë pasuri, nga rrjedhin, nga vijnë të ardhur, nga vjen këtë pasuri, si është vënë, në çfarë mënyrë, të ligjshme, të paligjshme. Kanë ardhur nga droga këto para? Sepse kushërinjë një është sekuestruar 850 milion në pasuri e patundshme. Pikërisht sepse u dënuan për trafik droge. Për ta funksionoi ky ligj, u hetuan në këtë drejtim. Ndërsa ministri, asgjafës, ajo folua famshme që brithe me formularën në përduar për zgjedhje, duhet më përpara t'ua kishte çuar këtë. Unë kujtoj që një delegacion i Bundestagut gjerman 4 vite më herët është interesuar pikërisht në prokurinë e përgjithshme, nëse ndaj zot Tahir dhe zot Xhafa është bërë hetim pasuror në kuadrin e ligjit antimafia? Përgjigja anemike ka qenë po, rezultati model jo. Pra, kjo është ajo që duhet kishte ndodhur ligjërisht, sigurisht, pa pasur trystin e qeverisë, kur kryeministri pas vendimit për zot Tahir deklaroi që nuk komentoi vendimet e gjykatës dhe dy fjali më tutje, tha që un kam udhëhequr reforma. Çfarë ke udhëhequr? Porosin, urdhin, si duhet dënuar, çfarë duhet dënuar. Pra konteksti i presionit dhe i pranisti në vendimarrje është i dukshëm. E qartë. Zotë Çollaku, ishte kënaqësi kjo bisedë me ju. Ju faleminderit që e gjetët kohën. Faleminderit ju për ftesën. Zonja dhe zotrinj, ishim me gazetarin Basir Çollaku, me cilin u ndalëm tek dosja Tahiri, por gjithashtu edhe mbërritja e hetuesve belg në vendin ton, sa i përket dy temave të rëndësishme, që është aspekti kriminal i pastrimit të parave, por edhe një dosje shumë përfolur edhe në politikë, siç ishte dosja e Toyota Yaris. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miropafshim.